lufta në Kosovë është e pashmangshme. Ka me ndodhë në fund të vitit. Të më thonë që ide jo? Luftë po. Shka nëse një dit veç klikohet në pullën off të bitcoinit, edhe gjithë shka në zero, cap. E që ka me ndodhë? Depresion i thellë psikologjik, që nuk ka psikiatra, psikolog që mund dhëtë me i shëru mu. Aranit, apo nga të regon që pse po të doket që bitcoin e është problemi kryesor për trafikimin e meshenjë njëzore. Se që këtë tem ka bu këgja shumë bomë Kosovë dhe po ndokët janë ka dojnë me hek bitcoinat. Bukërash? Është një urdhër ekzekutiv gjatë kohës së presidencës Trump, është, mos gaboj, është viti 2019, kur është marrë për bazë urdhresa ekzekutive, executive order, e prezidenti Trump për luftimin e trafikimit me qenje njerëzore në nivel global. Okay. Edhe kjo mandeje ka bo që me u zhduk mundësia e pagesave, cash, pagesave të valutave zyrtare. Dhe krejt këto valuta kanë kalu mandej këto pagesa, transakcione kanë kalu përmes bitcoinit. Edhe është po që pas vitit 2019 ka pas një kapërcim, një ngritje enorme të transakcioneve financiare në bitcoin dhe është ditë se gjithçka po rrjedh atje. Pra, edhe logikisht ta themi kështu, ne kemi sot deputet në parlamentin e Kosovës. Ne kemi kryetar partish, lider, të cilët kanë qindra mijëra bitcoin në pronësi dhe është gjithçka legale. Ta bëj një pyetje ndërlina atë çto. Po. A menon që mundet me kohë një farë formë edhe pastrem i të hollave? Ose i parave që hollave? Gjithçka, shka ta thush, për faqet zez e jonë aty, sepse për vetë faktin që një valut e cila nuk është e licencuar në Kosovë dhe nuk është e certifikuar si valut në teri para 10-15 ditësh u qu plohën e u bo skandal largimi i dinarit si valut e pagesav. Pse nuk e kanë marrë të njëjtin vendim edhe për valutat të cilat nuk janë të certifikume? Bitcoin, XLM, XRP, shka janë këto tjerat? Krejt këto, pse se kanë marrë dhe këtë vendim? A menon që do të me u hek? Pa tjetër. Ditë ma përpara. Edhe e keqja e kësaj, mandej mu pëm shqetson më shumë, jo të këta të cilët nuk e përfillin normat fetare. Mu pëm frikson fakti i investimeve të këta që jënë besimtar në valutat të cilat jënë të dyshimta. Nuk dihet pronari, nuk dihet kush e kontrolon, nuk dihet kush e menaxhon, nuk dihet, kur gjë nuk dihet. Dhon gjithçka është zi. Gjithçka është zi. Masi po thotë që gjithçka është zi. A e mendon se një pjesë të rrezikshme? Ashtu që kanë hyrë që shto paprit pa ekstremisht po. Jo, një pyetje po e bëj tani. Shumë hipotetike, dhe, por që është e mundur. Shka nëse një dit veç klikohet në pullën off të bitcoinit, edhe gjithçka në zero, cap, e që ka me ndodhë. Edhe, pse po thurë që ka me ndodhë? Sepse janë agendat globaliste të cilat i kontrollojnë ta. Personat të cilat dojnë me humbë gjurë, dhe në momentin që ju rezikohet zbulimi i tyre për pagesat e trafikimit, që e kanë bo, kanë mundësi me shkyqë komplet sistemin edhe me zhdukë. Atëherë lind pyetja te këta investitorë, sidomos shqiptarë, se unë derdhin e kam me shqiptarët e mi. Se kam derdhin me gjerman, amerikanë, kineze, francez. Jo, me shqiptarët e mi e kam derdhin. Nga kush do të kërkojnë llogari nëse çato investime ju binë në zero? Për një ditë të zgjohen nga gjumi dhe e shohin që janë në zero. Po kjo shpesh ndodh, se ato binë, ko pas kohë. Jo në zero. Jo në zero. Dhe në zero dhe reaktivizim mos me pas mu.
E tash ta bëj një pyetje tjetër. Patjetër. Çka mendon për? Edhe pse s'është mirë pyetja me pyetje, po nejse. Po ne po të lutim me fol kësaj rande, se do më folon, se kam marrë në kuti. Okej. Po po du me të pyet, çka nëse një ditë këto domethën veç thaja edhe vetë që bin edhe pa dyshim që kanë më ra. Çka ka mendoll me çta që kanë shtyi miliona mujna me thonë, kanë investuar aty. Çka ka mendoll me këta njerëz? Depresion i fail psikologjik, që nuk ka psikiatra, psikolog që mundet me i shëru mu. Nuk ka shansa teorike tjetër teori me ndodh. Gjendje e tyne emocionale do të bije barabar me bitcoinin, me investimet e tyre. Pra, muni me marrë me mend qëfar depresionit thell mundet me ndodh në të ardhmën e afërt. Në të ardhmën e afërt jem të folë. Na nuk po flasim për vitin 2030. Na po flasim për vitin 2024. As për 2025. Për vitin 2024. Pra, jem në një fazë ku njerëzit nuk po gjejnë forma e asë mënyra të investimeve dhe të përfitimit të tyre. Qoftë halal e haram, si janë ka i këshyrin shumë. Dhe vite pasunia, është garë për të pasunu. Dhe format edhe mënyrat e rrugët nuk po këshyrin shumë. Nuk po bojnë pytje. E cike që është garë për me u pasuru. Pse menon që qeveritarët, ministrat janë hyrë aty, na e dina që ata veç janë të pasën. Ka nevojë me para ata, në tajdo se kanë bu bëllë. Edhe ma shumë të pasën. Edhe ma shumë. Edhe ma shumë. Edhe të mos ditë mu nalë. E dini? E dini se po hytë në valën e milionerve. Nuk është më pytje se a je milioner dhe a do të arrish, po a do të mbjetosh si milioner. Kjo është pytja tek milioneret. Kjo është pytja tek milioneret. A menon që binë dhe qohën me qëtë gajle, a kanë po, mbjetu? Po, sakt, sakt. Pra stresi dhe depresioni është shumë më i malë. Te ata, se sa te unë dhe ju, që nuk e kemi atë farë dertë të malë. Pra është derti më i malë. Stresi ata i vretë gjdo ditë, duke me ndu se si do të mbjetoj deri në fund të mujt me pasunin, po bia, po po hipi. Pra aty është koncentrimi 24 orë. Kjo s'është e shëndetshme, s'është mirë. E po qëndrojmë edhe pak të çështja e Bitcoinit, po do me ta bëj një pyetje, kush menon që e pruni që trend në Kosovë, se po e quaj trend? E kanë sjellur globalistët, sepse është një teori e cila në viti 2024, fundi 2024 do të na gjej pa para të letrës, sepse në Australi veç është marrë legj, parlamenti i Australis, dhoma e lartë, e ka marrë vendim që transakcionet financiare, pagesat me u bo në formë digitale. Pro kjo nëse është bo në një shtetë, në botë priteni mrena pak muajve edhe në Evropë edhe mandej pak ditë edhe në vendin tonë. Kur tha që nuk ka me pas, ma pagesa me cash, që këna me buna që nuk kena asë një bitcoin, asë një kësi parave e tani, digitale. Tani është kjo, që shtetet i certifikojnë valutat e tyre digitale. Si kur që e kena tani, është digital US dollar. Pra, dollari amerikan digital, pagesat e rrogave mujoreve që bohën, do të bëhen në gjirllogari bankare, si zakonisht, por nuk do të ketë më mundësi të tërheqje së keshit, parës letrës apo të metalikve, por po pa të nevoj për pagesa i bën përmes kartelës bankare, si sot që po bohën pagesat, po, nesër që ato kartela bankare thonë se nuk janë të sigurta, na duhen më qenë sigur, për mos me i humbju kartelat bankare, do të filloj bankat me bo kërkes të këthimit të kartelave bankare me qëllim të vendosjes së një mikroqipin në një lëkur. U kry. Puna e globalistëve u kry. Ti je mrena 24 orëve, 7 ditë njavje i monitorum. Përmes që ati mikroqipi, ku je, ku po lëviz, qëfar mundësi e ki për pagesa, qëfar gjendje emocionale ki, dhe gjithë shka je kontrolun. Ku është qëllimi tyre? Këtu qëllimi, këtu qëllimi.
Pse me dirigju ata krejt njerëzit? Sepse globalistët janë media tycoon, magnat financiar, janë multimiliarder, të cilët e shohin veten Zot. Dhe e kanë kriju një lojë me të cilën neve na duket sot hajgare. Edhe dëgjuesit e juaj kanë me marrë për shaka, si zakonisht, arianiti kështu, arianiti ashtu, s'ka problem. Ne takomi në vitin e fundit, në fund vit, dhe e shohim se ku jemi. Viti 2024 kjo do të na gjejë. Pra, janë lansu këto transakcione financiare, këto pagesa digitale, forma digitale, që njerëzit me umësu me to. Mos me u ardhë një sistem i ri hop shklup, sepse humbën. Kështu lejt disa vite në të mirën me to, i bin ato në zero, i zyrtarizojnë shtetet, i zyrtarizojnë monedat e tyre zyrtare digitale, shembul kime pas euron digital, që Christian Lagarde e ka zyrtarizu, e ka paralajmëru zyrtarizimin e saj, e euros digitale, pra eurot edhe Kosova i përdorë si valutë të vetme, zyrtare, ne do të kemi një euro digital. Që ka me ndodhë me neve në fond të vitit, vitin 2025? Shkas mos. Qka? Kështu sakt, qka ka me nga gjithë, si mas e e? Mas pari, du të me thonë që edhe prezidenti i sotëm e senatori i dikurshëm, zotëri Joe Biden, me intervenimin në Kosovë, në kohën e vitit 99, ka deklaruar në CNN, në maj të vitit 99, ka thonë se ne nuk jemi të kënaqur me politikat e Bill Clinton, i cili do të bombardoj Beogradin dhe Serbinë nga lartë. Joe Biden ka qenë Robert Dole në intervistë edhe Dick Cheney. Muaj i maj, vitin 1999, ku është deklaru se kryerja e punës në Serbi dhe në Ballkan është futja e ushtrisë toksore në Serbi. Pra, un po besoj edhe jam tet i bindun që kjo agjendë do të filloj nga Republika Srpska në Bosnjë e Hercegovinë, do të zbarkohet në Serbi, pastaj edhe në Kosovë me qëllim të shkatrimit të marrëveshjes së Kumanovës. Marrëveshja e Kumanovës, e cila është e nënshkruar nga dy palë. Cilat janë ato? Ajo është pala Mike Jackson i NATO-s dhe Pavkoviçi, generali serb. Këta dy kanë nënshkruar marrëveshjen e Kumanovës. UÇK nuk ka pas në nënshkrim në atë marrëveshje. Dhe nën kupton se, në rast se shkelet teritori i Republikës Kosovës, i cili ruhet nga KFOR-i sot, e që KFOR është pjesë e NATO-s, nën kupton se është shkelur teritori i KFOR-it, Aleancës Veri Atlantike të NATO-s, që nën kupton se është agresion ndaj ushtrisë së NATO-s. Dhe këtu fillon gjithçka. Futja e forcave të ushtrisë së Serbisë në Kosovë i jep arsye dhe argument të fortë të futjes së NATO-s në Serbi në mënyrën toksore, me ushtri, me tankse dhe me autoblinda. Kjo është ajo që duhet me ndodh, jo ka për të ndodh, duhet me ndodh dhe ka me ndodh në fund të vitit. Pas teje, ka me krizë dhe shka të na. A je të natu të apë në kalëzën drejtë, që mundet me u bu një luft të na? Lufta në Kosovë është e pashmangshme. Është e pashmangshme. Nëse perëndimi dëshiron një qetësi në Ballkan, pa tjetër, edhe pa dyshim se duhet me nisë qetësimin e Serbisë, duke e mbyllë bazën problematike në Ballkan, baza e Nishit, ku është qendra e spionazit rus, që ajo duhet mu mbyllë. Me mbylljen e saj gjithçka qetësohet. Derisa është ajo hap dhe operon në Ballkan, kudo qoftë, kemi problem. Kemi me pas problem tonë kohë. Pra, një dorë e fortë e Rusisë do të jetë në Ballkanin Perëndimor që nënkupton se nëse është në Ballkanin Perëndimor, është edhe në Europë.
Dhe më thonë, ashtë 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 shkanë mujtë me na u friksu ka pak shikus për këto fjallë që veqë thamë, e cili këshme qenë mesajë sa i përket kësaj teorie që kam me ndodhë një luft të na. Sa ka kapacitet ushtria e Kosovës? Kushtria e Kosovës ka kapacitetet të plota. Ushtria e Kosovës ka kapacitetet të plota. Për me mbrojt shtetin, teritorin e saj, nga një agresion i jashtëm. Qoftë toksor, qoftë edhe ajror. Dhe këto vetëm falë marveshjes Kosovaro-Turke, të ushtrisë, ministrisë mbrojtjes të Republikës Kosovës dhe shtatëmadhurisë ushtrisë Turqisë. Marveshje cila thotë në rast të ndonjë nevoje për asistencë ushtarake, dyja shtetet do t'i mbështesin vendet, reciprokisht me të gjitha kapacitetet të cilat i kanë përpara. Pra, nënkupton se të gjithë armatimin që sot e ka Turqia është në dispozicion të Republikës Kosovës dhe Ushtrisë Kosovës. Kjo nuk ka pak, sepse është Turqia, është vendi i dytë brenda NATO-s më i fuqishmi nga të gjithë alianca. Përmendëm luftën, përmendëm bitcoinat, përmendëm sante. Nuk po du me të lëshu, pa ta bo dhe këtë pytjen se që ka po ndodhë me politikanë tonë, ose apo shkojna drejtë zgjedhjeve, apo mesim që të kujena me qëtë kryeministër. Unë muajin e kaluar kom thonë që nëse nuk ka konsenzus deri në fund të muajit maj, nuk do të kemi zgjedhje fare, as si vjet, as vitin tjetër. Nëse analiza ime e tregon se do ta kemi një konflikt në këtë pjesë të Ballkanit, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, besa ndoshta pak edhe në Maqedoni, edhe në Maltezi, edhe në jug të Shqipërisë nga ana e Greqisë, atëherë zgjedhje nuk ka. Zgjedhje nuk ka as si vjet, as vitin tjetër. Pra, mandatari i kësaj qeverie do ta zgjat mandatin e tij edhe për një kohë të mjaftueshme të gjatë, e që unë vlerësoj se deri në fund të vitit duhet të hyjë në fuqi ligji ushtarak, që qeveria e tanishme do të pauzohet me qëllim që se dhe sipas Kushtetutës Republikës Kosovës, komandant i forcave të armatosura të Republikës së Kosovës është presidenti apo presidentja e vendit. Që nënkupton se të gjitha përgjegjësitë operacionale dhe qeverisëse do t'i kalojnë presidentes tonë, zonjës Vjosa Osmani Sadriu. Të më thonë që edhe ju? Luft po? Të thu që luft po, a? Shka me buna? Kur që mos me bo, u bo gati për luft, jo me tardhë, shikoni se dëgjuesit e juj presin që Arianiti jo ka kalzon pralla. Unë jom të e bo një paralajmërim. Arianiti mund me thonë disa dhe Arianiti po na frikson, po ngrit frike dhe panik, unë s'jom të ngrit asë frik asë panik. Unë jom të e bo një njoftim, një paralajmërim në bazë të asaj dhe në bazë të analizave të cilat i kam përpara. Tani mbetet tek qytetarët e Republikës Kosovës dhe jo vetëm të vendosin për fatin e tyre. Dojnë me ik hop hop si në 99-ën, apo dojnë me imbrojt vatrat e tyne si që duhet dhe familjarët e tyre duke ju siguruar edhe ushqime dhe rezerva. Beza beza dhe armatim. Se kjo punë s'kon ha, s'do hajgare. Ne i kemi ushtrinë, i kemi policinë, i kemi organet tona, i kemi institucionet tona, por qytetarët duhet me pas edhe një pjesë të përgjegjësisë së tyre personale dhe familjare, të paktën krye familjarët. Kjo është mesazhi im edhe porosia ime.